Do të flasim tani për turizëm, një temë që na intereson dhe na prek të gjithëve. Kemi mbyllur një muaj relativisht të ftohtë dhe me rreshje dëbore. Çfarë do të ndodhë në shkurt dhe përgjatë vitit 2021 me turizmin shqiptar? Do të flasim tani me Blerina Ago në një lidhje Skype nga Active Albania. Mirëmëngjesi dhe një ditë të mbarë për të gjithë. Mirëmëngjes Blerina, faleminderit, është kënaqësi të kemi në studio virtualisht. Kënaqësia është gjithë ime. Si u mbyll janari për turizmin shqiptar? Besoj se janari, por edhe viti 2020 u mbyll plot me sfida për sa i përket turizmit shqiptar, sepse të gjithë u përballëm me një pandemi globale, e cila solli pa diskutim një ulje të numrit të vizitorëve në Shqipëri deri në masën 75-85% sipas raportimeve që kanë bërë tur operator të ndryshëm. Kështu që nëse gjatë muajve të verës fatmirësisht patëm një, le të themi, një vizitë turistëve nga Kosova apo vendas, u ndje gjatë muajve të vjeshtës dhe të dimrit një ulje drastike. Megjithatë, shpresojmë që me rënjet e rreshjeve të dvorës, turistët shqiptarë të ndihen më të motivuar për të vizituar destinacione të ndryshme turistike, ku nëse flasim për pjesën e skijimit apo të shijimit aventurave të ecjes në borë, mes në shuing, mund të veçoja pjesën e Valbonës, por gjithashtu edhe të Shishtavecit, cili do dhe vetëm 30 km larg qytetit të Kuksit, por ka një tradit shumë të madhe në skijim, dhe madje në shkurt mbajnë dhe kampionatin kombëtar të skijimit atje. A është infrastruktura dhe kushtet e duhura në Shishtavec për shumë për njerëzit cilët e preferojnë këtë sport? Pa diskutim që nëse flasim për pjesën e turizmit dimëror, Shqipëria është për turistët e aventurës. Pra nuk flasim për ato kushtet e luksit, rezortet gjigande, të cilat i kemi parë në vendet fshin. Pa tjetër, po ato kushtet minimale, bazike. Po, është një mundësi shumë e mirë për të angazhuar me natyrën, për të qenë në kontakt me njerëzit lokal dhe për të shijuar produktet lokale të zonës. Pra nuk po flasim për turizëm luksi, por përgjithsisht për turizëm aventurë. Dhe madje nëse flasim për një zonë e cila mund të siguroj dhe një infrastrukturë shumë të mirë, unë do të sugjeroja edhe pjesën e Brodit në Kosovë, që është jo shumë larg Shqipërisë dhe ofron kushtet shumë të mira për skijim apo për aktivitete të tjera dimërore. Megjithatë, unë propozoj që jo domosdoshmërisht dimri shijohet me borën. Ka edhe shumë destinacione të tjera dhe sidomos këtë periudhë mendoj që ne shqiptarët do të mund ta shfrytëzojmë shumë mirë edhe për të shkuar në kërkim të rënjëve tona të traditës, të kulturës. Kështu që cilat janë këto destinacione të tjera që ne jo domosdoshmërisht, domethënë për personat që nuk e kanë dhe aq qef borën? Mendoj që një nga destinacionet më të afërta me Tiranën është Elbasani, i cili ka një kështjellë shumë të bukur, ka kisha, muze, por gjithashtu të jep mundësinë të shkosh në Gjinar, që është shumë pranë, një fshatë në Elbasan, dhe të përfshihesh në natyrë, apo të kalosh edhe në eksplorimin e liçeneve të Belçit. Por gjithashtu nuk mund të lëmë pa përmendur edhe sitet e UNESCO-s, Gjirokastrën dhe Beratin, ku për personat të cilët ndoshta nuk janë tepër aktiv, por thjesht kërkojnë një fundjavë relaksuese pranë shtëpive prince apo hoteleve, restoranteve me oxhak, por gjithashtu kanë mundësi edhe të shijojnë në vizita në për kantinat e zonës. Mos harojnë që të gjitha këto zona ofrojnë dhe një larmishmëri të produkteve kulinare. Por gjithashtu, qyteti i Shkodrës, ku së fundmi është bërë dhe një investim shumë domethënës në pjesën e Muzeut të Marubit, i cili mbart një histori shumë interesante, po pa diskutim është edhe fabrika e maskave veneciane. Pa tjetër që këtu përfshihen dhe të gjitha sitet turistike, kulturore, kryesore, ku me në krye kështjellën e Rozafës. Pra mund të them që Shqipëria ofron
mundësi për të kaluar një fundjavë të gjatë me njerëzit tuaj të dashur. A është turizmi malor shqiptar tërheqës edhe për të huajt? Besoj që patjetër që është tërheqës, të paktën para Covidit, Shqipëria ishte një nga vendet për të zbuluar, e cila ishte listuar në mediat ndërkombëtare, ishte një pikë kurioziteti për mbar botën, por sidomos për turistin europian, duke qenë se ne numrin më të madh të vizitorëve kemi nga Europa. Por paralelisht mund të them që nëse flasim për turizmin e bardh, ka nevoj për shumë ndërhyrje në infrastruktur, edhe në infrastrukturën turistike, por edhe në se flasim në infrastruktur rrugore e tjerë, që të bëhet një destinacion i aksesueshëm për këtë lloj turistësh. Për momentin, mbetet një vend i cili është më të shumë për aventurierët, pra për turistët e aventurës, të cilët përqejnë sfidat, pjesa e sezonit dimëror, ndërsa pa diskutim që pranvera, vera dhe vjeshta, me shtigjet e shumëta të hiking, që janë zhvilluar së fundmi, ku përmendim edhe shtigje rajonale, si për shembull Via Dinarica, apo Majat e Ballkanit, apo aktualisht është duke u punuar dhe për të lidhur Shqipërinë, Kosovën me Maqedoninë nëpërmjet ecjeve, besoj që është një vend ideal për pushime aktive. Me që ti përmund edhe pranverën, me rritjen e temperaturave, me ngrohjen e motit, presim të vinë turistë të huaj në Shqipëri? Nuk shpresojmë në rast se rritja e temperaturave, ngroja e motit sjell edhe një ulje të numrit të infektuarve apo një kontroll mbi pandeminë. Dhe më shumë se sa kaq, ne kemi shpresa që do ketë një shpërndarje më të lartë të vaksinimit, gjë që do i siguroj udhëtarët të ndërmarin pushime. Por për te i optimizmit që ne kemi, besoj që vite të vështira e presin rinë e turizmin në Shqipëri, dhe ajo që parë në takon e të bëjmë, është të mos pushojmë së përshtaturi, duke filluar që nga protokollet e sigurisë të higjienës, sigurisht që do ndryshoj sjellja e vizitorve, pra nëse deri më përpara njerëzit kërkonin eksperienca të caktuara, tani do kërkojnë eksperienca më shumë të lidhura me natyrën, larg vendeve të populluara. Pa diskutim që turizmi familjar do ketë një rritje, sepse gjëja e parë që do kërkojnë njerëzit është të mblidhen me familjen në momentin që pandemia ka mbaruar dhe të shijojnë pushime së bashku, kështu që mendoj që për ne si për marsit e turizmit ka shumë ku për të bërë edhe pse aktualisht nuk kemi turist. Ne kemi diskutuar shumë në fakt dhe dim që qeveria nuk ka ofruar masa mbështetëse ose ndonjë politikë vërtet të dobishme për turizmin dhe për agjensitë. Vetë agjensitë ose tur operatorët, çfarë po bëjnë në lidhje me këtë? Po përpiqen vetë që të rregullojnë dhe të rimakomben? Është e vërtetë që ne kemi qenë në komunikime të vazhdueshme dhe me ministrin e turizmit dhe kërkesat tona pa diskutim që kanë qenë të larta edhe për sa i përket ndihmës financiare, pasi pjesa më e madhe e bizneseve është në mungesë likuiditeti, por kjo është i krizë botërore dhe të gjitha shtetet i ka kapur të papërgatitur dhe Shqipëria mund themi që aktualisht është duke aktivizuar disa financime me ndihmë edhe të Bankës Botërore dhe të Bankës Europiane Rajonale për Zhvillim. Kështu që është një proces i cili do kohë sepse është një krizë e pa precedent. Por mendoj që paralelisht me ndërhyrjet e qeverisë të cilat janë të domosdoshme dhe etike për mbijetesën e biznesit të turizmit dhe të industrisë në tërësi, sepse po flasim për mbi 200.000 vende pune që sjell kjo industri, vetë bizneset e turizmit pa diskutim që mund duhet të marrin hapa konkret duke përfshirë që nga përshtatjen e produkteve turistike. Ne nuk do kemi në dy vitet e ardhshme më turistë që vinë nga tregjet e largëta. Turistët e parë që do kemi ne janë turistët vendas, pra shqiptarët. Vërtet. Dhe këtë vit
dhe pa diskutim sezonin viror, kemi përqmëritë, kemi turist nga rajoni, sidomos ata që nuk kanë akses në det, e pam që këtë vit, që për shembull shumë turist nga Maqedonia u drejtuan në Bregdetin Shqiptar për të kaluar pushimet e tyre, dhe ne duhet të përshtasim të gjitha produktet, shërbimet tona për këta lloj turistësh. Pra, nëse një turisti të huaj në Shqipëri i pëlqente autenticiteti, pra të humbiste në kohë, në zonat të larta, në zona rurale, në fshatra, për turistin shqiptar mendoj që më interesante mund të jetë një kërkim i gjurmëve të kulturës, të rënjëve të tyre, një zbulim më i madh i historisë, së bashku me fëmijët. Për shembull, një familje shqiptare besoj do ta preferonte shumë mirë një tur kulturor nëpër Shqipëri. Kështu që gjëja e parë është që ne të fillojmë dhe të krijojmë produkte të reja. Për shta, në të gjitha kompanitë po mendojnë se cili do jetë vizitori im dhe çfarë unë mund t'i ofroj që ta bëj sa më tërheqës paketën time turistike apo produktin tim. Por gjithmonë duhet të kemi parasysh që kjo është një krizë e shëndetit. Pra ne gjëja prioritetit i gjithë punës sonë duhet të jetë ratë të parë siguria e shëndetit të stafit tonë që punon në industrinë e turizmit, por paralelisht duhet të punojmë shumë për protokollet të sigurisë dhe të shëndetit. Dhe kemi shumë mundësi që të drejtohemi si pranë siteve të organizatave të ndryshme ndërkombëtare të cilat kanë prodhuar protokollet të tilla dhe ne ti përshtasim ato në bazë të realitetit shqiptar, por duhet të jenë shumë të qarta këto protokolle dhe gjithashtu të komunikohen. Pra, dhe sot komunikimi po bëhet nëpërmjet teknologjisë online. Një miku im zviceran po më thoshte, Blerina, ne rezervuam pushimet tona dhe shkuam tek ato kompanitë të cilat në websajtin e tyre kishin qartë të shprehur protokollin dhe procedurat e kancelimit apo të rezervimit në këtë periudhë Covidi. Pra duken si detaje të vogla, por që mbeten gjithmonë shumë të rëndësishme. Në këtë periudhë janë shumë të rëndësishme. Dhe pa tjetër që të studiojmë me kujdes tregun dhe të përdorim teknologjin dhe internetin për promovimin. Ka ndryshuar cikli shitjeve, nëse më përpara vizitorët mund të shkonin edhe pranë agjensisë, pranë gjërave për të bërë takime, tani sigurisht nuk preferon më njëri takime personale, pra kërkojnë të shmangin këto lloj takimesh dhe të ruajnë distancat, kështu që duhet të jemi të kujdesshëm dhe të gjithë përfaqësimi i asaj çfarë ne bëjmë është online dhe në një faqe interneti, kështu që të punojmë se si ta bëjmë të mundur ciklin e rezervimit të mbyllet online dhe turistit të marrin gjithë informacionin e duhur. Apo mos të flasi pastaj edhe për shumë kompani në botë që janë duke aplikuar edhe eksperienca virtuale, pra para se të shkoj vizitorit në një kanion apo në një lagun, ato i japin një pamje 360 gradë virtualisht eksperiencës online. Pra janë shumë gjëra që mund të bëjmë, por më e rëndësishme është të studiojmë dhe të kuptojmë se çfarë do na sjellë ky normalitet i ri gjatë Covidit dhe pas mbylljes së pandemisë. Dhe mund t'ju them se për në një pikë jemi me fat në Shqipëri, duke qenë një vend ende jo shumë i vizituar, në qoftë se krahasojmë me vendet e tjera europiane si Italia apo Franca, do jetë gjithmonë një pikë kurioziteti ku turistët do kërkojnë të aratisen dhe të angazhohen me natyrën. Kështu që besoj që eksperiencat e qëndrueshme ku lidhin fort kulturën, natyrën me aktivitetin fizik do jenë një nga kërkesat më të mëdha që do kenë turistët e pas Covidit. Kështu që është një mundësi shumë e mirë për ne dhe për gjithë rajonin në tërësi që ta promovojmë dhe ta përshtasim të gjitha produktet tona turistike me këtë lloj koncepti të qëndrueshmërisë dhe të lidhjes me natyrën. Dhe në fakt
Kjo ishte edhe një nga temat që ne diskutuam. Një grup si për Mars ishte nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, për të kuptuar se cili është normaliteti i ri dhe se si ne duhet të sillemi, si mund të përshtatemi me këtë normalitet. Në bashkëpunim me Adventure Travel Trade Association, falë mbështetje Southside-it për rritjen ekonomike, qeverisjen dhe rritjen e sipërmarrjes. Rejna, gjatë 2020-s ka pasur një destinacion i cili ka qenë më i preferuar? Po, varet, nëse flasim për pjesën e sezonit veror, sigurisht... Ose një destinacion i cili mund të vizitohet dhe është i preferuar gjatë të katër stinëve? Unë mendoj që Shqipëria mund të vizitohet gjatë të katër stinëve. Të faktë, nëse flasim në nivel qarku, janë të aksesueshme dhe të arritshme në të katër stinët. Unë nëse do përmendja destinacionin që ka më shumë për zemër, Beratin, i cili ofron një turizëm gjithvjetor, por për te lidhjesime personale, jetën e bukur të Beratit, mendoj që në çdo cep të Shqipërisë mund të gjendet një qytet, apo një fshat karakteristik, apo një kantinë e bukur, një agroturizëm i cili është zhvilluar vitet e fundit, ku mund të shpenzoni të paktën një fundjavë të gjatë. Nuk po them që mund të qëndroni 10 ditë, 10 ditë mund të vizitoni gjithë Shqipërinë, po një fundjavë të gjatë me miqt apo të dashurit e zemrës mund ta kaloni. Perfekte. Blerina, të falenderoj shumë edhe të uroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit juve dhe shihemi së shpejti në natyrë. Me kënaqësi.